shikues të Vizion Plus, përshëndetje. Do të njemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër, sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik kushtarak. Shqipëria ditën e sotme është shnikuar nga kushte atmosferike të paqëndrueshme, si rezultati të depërtimit të masave ajrore të lagështa me origjinë jugore. Moti ka qenë me alternime brendësire, si dhe me intervale këtillimi. Brendësirat u pasuan nga reshë shiu me intensitet të ulët fillimisht në lindje të vendit dhe pas orëve të mesditës. Reshët fituan intensitet dhe u shpërndan në pjesën më të madhe të vendit në formë shtrëngatash të karakterit lokal. Në jug, në orët e pasdites, rreshtet kanë qenë me intensitet deri mesatar, në formën e rrebeshëve të shpejta dhe stuhive afat shkurtër, ndërsa temperaturat u regjistruan në zonat malore nga 9 deri 19 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 8 deri 28 gradë dhe në bregdet nga 9 deri 24 gradë Celsius. Përse i përket ditës së premte, Shqipëria do të vijojë të ketë kushte atmosferike të paqëndrueshme, moti do të jetë i vranë, por nuk do të mungojnë intervale të herpashershme me diell. Rreshtet e shiut do të nisin prej mesnatës me intensitet të ulët deri mesatar me shtrëngata stuhi afat shkurtër, shoqëruar me shkarkesa elektrike pothuajse në të gjithë vendin. Më pas, rreshtet do të jenë të herpashershme me intensitet të ulët, shtrëngata afat shkurtër lokale, ndërsa era do të frymë drejtim nga veri perëndimi dhe jug perëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metra për sekond dhe në bregdet era do të arrijë shpejtësi deri në 15 metra për sekond, duke bërë që valzimi në Adriatik dhe Jon të jetë relativisht i lartë, i forcës 3 deri në 4 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 6 deri 14 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 7 deri 20 gradë dhe në bregdet nga 9 deri 20 gradë Celsius. Përsa i përket rajonit e Ballkanit, për ditën e premte ai do të ndikohet nga masa ajrore të lagështa me origjinë jugore, çka do të bëjnë që të kemi kushte të paqëndrueshme atmosferike, motë vranë, rreshtje shiu me intensitet të ulët dhe mesatar në pjesën më të madhe të rajonit të Ballkanit. Përsa i përket kontinentit evropian, për ditën e nesërme ishull britanik, Europa Perëndimore dhe pjesërisht Europa Juglindore do të ndikohen nga kushtet e paqëndrueshme atmosferike. Aty do të kemi motë kryesisht të vranët me rreshtje shiu në formën e rrebeshëve dhe stuhive. Pjesa tjetër e kontinentit paraqitet të ketë motë të qëndrueshëm me alternime brendësirash dhe intervale këtillimesh. Tu kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë mirë takofshim.